Punimet për rehabilitimin e aksit rrugor Fier-Vlorë, e cili kalon përmes Levanit, pritet të përfundojë në prag të nisjes së sezonit turistik. Zëvendës kryeministria Belinda Balluku ka inspektuar kantierin, ku janë kryer rreth 70% e punimeve. Ky segment pritet të shërbejë si një alternativë më shumë për të gjithë qytetarët që udhëtojnë drejt jugut. Është një rrugë e cila rehabilitohet, por faktikisht ka një ndryshim të madh nga çka ka qenë më parë. Kështu që qytetarët drejtues të automjeteve do kenë të gjithë mundësinë për të vendosur nëse do të kalojnë në autostradë apo nëse do të ndjekin këtë rrugë e cila faktikisht lidhet direkt me bypassin e Florës. Kjo është pjesë e një strategjie të madhe që ne kemi, që ka të bëjë edhe me një të ardhme kur të gjitha autostradat do të jenë të vendosura pra nën regjimin e pagesës, në ndërkohë që ne kemi detyrim që të japim qytetarëve rrugët alternative të kategorisë lartë, pra siç është C2-shi, me parametrat e shpejtësisë që parashikon C2-shi, me të gjitha kushtet e sigurisë rrugore, të cilat do të jenë gjithmonë pa pagesë. Në total, ky segment rrugor ka një gjatësi prej 31 kilometrash, ndërsa ndërhyrja përfshin zgjerimin, asfaltimin dhe eliminimin e pikave të zeza, duke rritur në këtë mënyrë standardet dhe sigurinë rrugore.